Me thënë drejtën, Adi, unë nuk kam patur ndonjëherë këtë dëshirën e madhe për të qenë famshme. Do të thënë, unë nuk jam një ndër ato njerëz që janë futur në televizion. Edhe rrugtimi ime tregon se unë nisa nga radio. Dhe kur më thonin ti do fillosh punën televizion, se përveç se ke një artikulim shumë të mirë, përveç se flet bukur në radio, ke dhe një imazh televiziv, unë kam thënë jo. Nuk dua ta bëj televizionin sepse nuk e kam patur kur këtë joshjen e famës. Kështu që nëse unë mendoj për këtë hapin e madh, mendoj për këtë hapin e madh cilësor, karshi meje përballë meje, po. Dua ta bëj, por fama nuk ka qenë kurrë shqetësimi im. Ka qenë një gjë shumë. Domethënë në situatën që ti je tani, je komod. Jam në një situatë kërkuese ndaj vetes ku nuk jam dhe aq komode. Unë s'kam qenë kurrë komode. Kjart. Sa herë bëj diçka, nuk jam komode. Lëshëndi. A dëshirë për më qenë gjithmonë më mirë. Fama, suksesi, si, vëmendja. Jam munduar gjithmonë që ta evitoj të vetja, sepse, domethënë raportimin me famë. Sepse është shfaqur gjithmonë, flas tani për një muzikant që edhe Dojna ka qenë një pianist i bën konkurse kur deli pari, është më i miri, ndërkohë nuk është gjithmonë kështu, shumicën e rasteve jo. Kur bën këngën më të bukur, nuk je ti që ke këngën më të bukur, po nuk është kënga më e bukur që fiton përgjithsisht. Dhe gjithmonë kjo raportim është është me drejtëhiet e veta dhe njeriu nëse sëmuret nga një sindrom i brendshëm për të qenë numër 1-shi, është më shumë një vetvuajtje sesa një mbritje, jo? Fama është mënyra më e mirë për mos më bëhet atë që duhet. Domethënë në momentin që ti krijon një këngë, nuk duhet të kesh këtë lloj presionesh. Kam përshtypjen, jam i sigurt që nuk është kënga jote ajo. Është diçka e, mund të them që të bësh një këngë ose të prezantosh diçka ose të krijosh diçka, domethënë të kërkosh të vetë çka ke dëshirë që t'ia tregosh dikujt dhe t'ia falësh, ta ndash me të. Kjo për mua ka qenë edhe thelbi pse un kam kriju, ka qenë që të vendosja një komunikim me njerëzit. Hm. Është ka qenë. Nëse nuk do të